Sot do të kemi një tëftuar shumë speciale. A me bindur që gjithju që jeni të dhëmë pas rrjeteve sociale, sidomos pas Instagramit, keni parë vazhdimisht postime në lidhje me një event të jashtëzakonshëm futbollistik, i cili do të ndodhë në datën 10 janar në orën 18:00. Kështu që për të folur në lidhje me të, unë jam shumë lumtur që në fakt ekskluzive ne kemi patur pikërisht në këtë program, sepse Andi Lila, mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Për herë të parë tha pikërisht në emisionin ton, ishte vetëm një ide në ato kohë, ishin filluar pjesa edhe hapat e parë ndoshta të organizimit, po më në fund është finalizuar dhe për të folur shumë më gjërë se sa herën e fundit e kemi sot të ftuar në studio. Faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes edhe një herë ant, të zgjuam prapë herët, po shumë mirë bërë që erdhe, se duhet i themi njerëzve çfarë po ndodh. Unë gjithmonë zgjohem herët, ka një kohë që kam marrë një vendim personal që normalisht 7 orë janë të mjaftueshme për me bë një aktivitet normal gjatë ditës. Për të qenë energjik. Edhe sikur flenim 8 orë ose 9 orë, përfitojmë një orë në fund të muajit, janë shumë orë ku ti mund të kesh bërë gjëra shumë të rëndësishme. Kështu që normalisht ishte emisioni juaj që unë e thash për herë të parë projektin që kisha në mendjen time bashkë me kryesinë e sindikatës tonë. Jemi në hapat përfundimtar. Normalisht asgjë nuk bëhet pa vështirësi, pa lodhje, pa sakrificë, po mendoj që jemi e nisëm për një kaos të mirë, siç ishte një kaos e jashtëzakonshme, siç ishte tërmeti. Menduam që edhe ne të kemi edhe ne fjalën tonë, ndihmën tonë, edhe të bëjmë disa familje, të bëjmë të lumtura, edhe të buzqeshin, sepse normalisht ajo që ndodhi nuk ishte e lehtë. Edhe momenti tani që sa më shumë largohet periudha e tërmetit, edhe ato personat e duket sikur harrohen pak, po ne nuk e harrojmë asnjëherë. Me aq mundësi sa kemi, ne do kontribuojmë, do mundohemi që përfitimet e stadiumit gjitha çka të mblidhen, ne të shkojnë në destinacionin e duhur, aty ku disa familje, siç e thash, ti bën plumtura. Ti bën plumtura. Në fakt, ashtu sikur se unë e thash, shumë nga ata që kanë rritë sociale e kanë parë pak a shumë posterin, regjia do të na ndihmojë edhe tani në mënyrë që ne ta japim të afishuar edhe në ekranin ton për të kuptuar diçka më shumë në lidhje me këtë ndeshje, po për të folur për të kemi Andin sot. And, si do të jetë e organizuar? Do të mbahet në datën 10 janar, atë e kemi posterin, në orën 18:00. Çfarë do të ndodhë konkretisht? Si do të jetë e organizuar? Këtë ndeshje është menduar që të jetë dy gjysmë finale dhe një finale nga 30 minuta, ku Shqipëria do të zbresë e para në fushë e skuadra mike, si skuadra pritëse. Do t'i dhe short për para ndeshjes, ku short ishi lirë dhe nuk dim që skuadre do të kemë për balë. Skuadra shqiptare është një skuadrë me shumë myje ndër vite, ku kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Normalisht ishte edhe shumë e vështirë për zgjedhja e këtyre lojtarve, por ne menduam si kryesi sindikate që të bëjmë këtë përzgjedhje. Normalisht janë mbi 150-200 veteran, ku duhet të ishin atë ditë, të lunin në fushë, po normalisht futbolli me 11 veta luhet. Kemi një numër të kufizuar dhe detyrimisht. Kjo nuk është ndeshja e fundit, sepse ne do bëjmë edhe ndeshje tjera. Normalisht ato që nuk kishin këtë herë do jenë edhe herën tjetër. Do njërit mund t'i ketë edhe... Ka patur edhe qef mbetje. Qef mbetje. Unë, them drejten, nuk e kemi bërë për një kaos të mirë edhe kurse si për të prek ndo një person që është prekur. Kurse si, normalisht, edhe ne jemi tri. Bëjmë edhe gabime. Po prap, kauza është e mirë edhe ne e kemi për mirë. Le të bashkojmë edhe të solidarizohemi. Le të bashkojmë edhe mos plasim pare. Nëse kemi diçka për të ke... Pa ta me siguri do t'jenë tëftuar në stadium, mund t'jenë t'a shojnë. Gjithë janë tëftuar, nga unë i pari, edhe nga unë i fundit, i pari kush është. Ti e prapi pari. Ja, nuk e më pari, sepse do me thotë do biletën do t'a blemë, si e thënë. Nga unë edhe gjithë, unë që bashkë me kryesin time, që pa organizojmë këte eveniment, do t'a blemë biletën. Kështu që mendoj që janë shmime simbolike, gjithë duhet të kontribuojnë për këtë kaos, gjithë kanë dëshirë që të kontribuojnë, të ndihmojnë këtë kaos, kështu që është momenti, pse jo, edhe stadiumin ta mbushim, edhe të shohim spektakël, kështu që dalim edhe këndeshja. Do jenë dy gjysmë finale nga 30 minuta dhe finalja 30 minuta. Është menduar që përpara ndeshjes të ketë një organizim me DJ, ku është DJ i mirënjohur Vim Veli, që është edhe miku im. Është tërguar shumë i disponushëm edhe i për këte kauz direkt u solidarizu me ne. E ka pranuar me dëshamirësi. Shku që
jemi në rrugë. Duhet një spektakël i vërtet. Jemi në rrugë të mirë, të jem realist, jam lodh shumë, po normalisht po citoj Steve Jobs që thotë, sukseset brenda një nate vijnë pas një pune shumë të gjatë. Edhe unë kam punuar shumë edhe shpresoj që të kemi një sukses gjithë si sindikat, edhe ne të vijmë emrin ton, edhe ato ndihma që shkojnë aty ku duhet. Edhe gjë të mirë për Shqipërinë ta bëjmë, sepse kemi mundësinë, pse mos ta bëjmë. Ja, japim dhe ne kontributin tuaj. Po shumë e bukur kjo kauzë dhe shumë fisnike, unë ta kam thënë që herën e parë. Kelë, ti keni pyetje për shumë? Patjetër, jam kurioz në fakt të di, Andi, sepse nuk janë shumë futbollistët që marrin përsipër që të krijojnë këto lloj evenimentesh, po them. Jo vetëm eveniment, por sipër marrë që ti ke marr, që ke marr përsipër, të bëjmë repetitiv me gjëra. Do të di pak, ka kohë që ti mendon këtë gjë? E ke pasur si, po them që në momentet e para që ti e bërë pjesë e futbollit këtë gjë, apo me kalimin e kohës ti ke menduar pse mos të bëjë diçka tjetër? Sindikatën. Normalisht, në 2015 isha në Seria me Parma, në Itali, dhe Parma po kalon një moment shumë të keq ekonomik, ku sindikata e futbollistëve italian të futbollit ndërhyri dhe rregulloi shumë gjëra. Në atë kohë, kam takuar Damiano Tomazin, dhe aty kuptova se çfarë ishte sindikata, sepse normalisht në Shqipëri nuk dinim gjë se çfarë ishte sindikata. Jo se nuk e dinim, më thonë sepse e kemi bërë në shkollë, po ishim më pak të informuar. Më pak të informuar sepse nuk është që kishin dhënë rëndësim, do. Nuk është që kishin dhën tonin. Normalisht ne jemi brezi tjetër ku do japim tonin gjithçka. Do të thonë zëri opozitar gjithmonë është i mirë për të ardhmen e vendit. Patjetër. Patjetër. Dhe aty ishte shkëndija e parë, si teoria elefant, që ty të thotë edhe aji rritet avash-avash në trurin tënë. Pastaj, kur u riktheva në Greqi, edhe tre vitet e fundit isha antar i sindikatës greke, ku normalisht sindikata greke është antarësuar në FIFPRO, ku FIFPRO është organizata sindikata botërore futbolistave profesionistë, ku jam pjesëtar 64.000 futbolistë, nga Messi e Ronaldo e nga unë i fundit. Ne akoma Shqipëria akoma nuk është antarësu, nuk jemi fare. Je modest si natyrë? Jam me këmbë në tokë, gjithmonë jam humiltas, ishte të në italian. Edhe këshu që e nisëm, këte nisëm, këto tre vitet e fundit ishte si shkollë për mu. Përveç kësajt edhe shumë seminare, shumë trajtime, një master e kam bërë për drejtën sportive. Kështu që tre vitet e fundit më kanë shku periuda pare, si me thonë nga mosha 15 vjeqe, deri kur isha 29-30, më shkoj vetëm, isha i përqëndruar vetëm dyrës në disë tërvitje. Përse kjo pjesa tjetër më ka shku si për librave dhe jam krenar për këte që kam ledzu. Një loj investimi që ti bërë e të gretja. Do më thë, atë këtë humbër që unë e kisha humbër gjatë tyre viteve, sepse normalisht dhja është gjë e më mirë për një njeri. Dhe ndoj që kam investu për vetën tjime. Dhe erdi dita që do shojmë rezultati në faktë. Erdi dita e kryu në sindikatën këtu në Shqipëri me 1.001 halë, shumë lodhje. Unë jam, do citoj një batut shkodrane, si i thonë, unë i hapë punë vedit. Unë i hapë të mëmë punë vedit. Po për kauzat mira, jam i hapër, nuk e kam problem. Absolutisht. Një diçka që kam pishman, gjatë tyre festave, nuk kam ndej farë me familjen time. A një foto të bukur e kishit bërë, ama? Kemi ndej vetëm për foto, pjesën tjetër isha. Edhe, do më thonë, i falenderoj edhe bashorten edhe fëmijët, sepse gjatë sa kohë për festa, po, bile një ditë flisja, bisedoja me shokët, i thash, po në thojnë edhe fëmijët Gjergji Babi, kur shkojnë në shpitë, po në njofën. Aqë shumë ka qenë përkushtimi për këtë event? Jam kërës të ditë qka, për pare se di që Ariola ka shumë pytje për të bërë, po ndër futbolin më shkojnë shumë dakor, që shumë do të bëjë pytjeve më shumë personale. Jam kërës të di, Andi, futbolistës shpesh pare gjikohen, është të punaj modeleve, sepse ju vetëm që keni fizikë shumë të mirë, po zakonisht nuk është e ju duhet përgjithsisht të informojni, apo të ledzoni shumë, apo është talenti lindur dhe oke ose ke. E futbolistës është shumë dhe bë shumë para edhe në botë. Zakonisht është kjo tendenca që futbolistës nuk janë shumë të zgjuar. Edhe për modelet gocat kështu thonë, ose për femra që janë edhe ato sportiste, po thonë që nuk janë të zgjuara. Ti je shembulli konkret, jo vetëm ti, në fakt, por ka shumë çuna që luajnë futboll edhe nëpër bote, që janë në supermarkete të suksesshëm dhe shumë të fuqishëm edhe që lexojnë shumë. Disa po thënë që ke kaluar një pjesë shumë të madhe të jetës tënde duke u informuar, duke lexuar, jo vetëm për të përmirësuar veten, por edhe për të qenë sot ku je edhe për të hapur sindikatën që po flasim. Je ndier ndonjëherë pikë me shkjo, je ndier ndonjëherë i parajgjuar për faktin që je futbollist, atë kanë marrë ndonjëherë si për, okay, është talentuar, po ndoshta s'ka shumë tru. E ke ndier ndonjëherë këtë parajgjim? Pa tjetër, për ndoshta për sportistën përgjithësi është ky paragjykim, por nuk mund t'i fusim gjithë në këtë,
në këtë zallamahi, po thes, po popullore. Po ky perceptim është mendoj që është i gabuar sepse futbollistët janë shumë inteligjent. Dhe sportistët në përgjithësi janë inteligjent, por momentin kur ti je 2 herë ditë në stërvitje, llogaritë vetë, domethënë lodhja fizike se si është, nuk ke më flas pra popullor, nuk ke më takati të hapësh librin edhe të studiosh edhe të bësh edhe një shkollë, të bësh edhe një master. Kjo është sakrificë e jashtëzakonshme, sepse ti nesër do shkosh prapë të bësh 2 herë ditë stërvitje. Kështu që ti do mendosh për pjesën. Sakrifica shumë të mëdha. Sepse nëse ti nuk i bën këto 2 stërvitje, nuk mendon vetëm për futbollin, ti nesër të zë informacionin, pas nesër ti të prishin kontratën ose ti të nuk ta rinovojnë kontratën. Do të thonë janë disa probleme, është shumë e gjerë kjo temë. Por këtë më nuk mund ta themi, nuk mund të përgjigjësojmë njerëzit kurse si që themi futboll futbollistët është doli Andi Lila pas ka lexuar 3 libra, do të gjithë lexojnë libra. Ose një tjetër, ky s'ka pasi gjë, ky s'dit flasi, edhe gjithë s'dit flas. Gjithë secili përfaqëson veten e tij. Ka individualitetin e vet dhe detyrimin. Edhe si në çdo fushë jetës, edhe në sport, kjo është ideja ime personale. Duke rikthyer edhe një herë vëmendjen tek ndeshja e datës 10 janar, cilat janë ekipet përveç ekipit shqiptar që do të bëhen pjesë e kësaj gare? Janë dhe 3 ekipe tjera. Janë dhe 3 ekipe, Greqia, Turqia dhe Italia. Pas bisedave që kemi bërë me homologët tanë, kryetarët, presidentët e sindikatave të Turqisë, Greqisë dhe Italisë, ato jemi i sinqert edhe jam i befasuar nga solidariteti ku thonë direkt po, edhe ne dum të kontribuim për këtë gjë që ndodhi. Normalisht edhe për to është lodhje sepse të mbledhësh yjet e Greqisë të vitit 2004 që fitoi kampionatin evropian edhe të vinë në Shqipëri. Edhe më kujtohet në vitin 2004 kur Greqia u shpall kampione Evrope, ndeshja e parë kualifikuese kur ishte erdhi në Tiranë, edhe Shqipëria fitoi 2-1. Po, e mbaj. Edhe më kujtohet ajo parudha, ne nuk jemi Portugal, ne nuk jemi Portugalia sepse Greqia mundi në finali Portugalin. Edhe ne fitum 2-1. Edhe për to ishte lodhje, normalisht edhe për Turqinë. Turqia është, Greqia në FIFA Pro sindikatën botërore është antarësuar shumë herët rreth viteve 60. Italia rreth viteve 55-60, kurse Turqia është antarësuar 2019-ën në Australi. Midis takimet që kishin Turqia dhe Greqia, një nga gjërat që u biseduan në atë takim, në atë që folëm edhe me presidentet e sindikatave, ishte që futbolit të çonte të zgjaste dorën e miqësisë për të gjitha vendet, sepse futbolli fund fare misionin e ka bashkimin. Kështu që ky ishte momenti më i mirë që bashkoheshin Shqipëria, Greqia, Turqia, ishte edhe dëshira ime personale, sepse që të ishte edhe Italia, sepse në Shqipëri shifet shumë edhe është parë. Ka një dashuri shumë të madhe për futbollin italian. Unë personalisht gjithmonë e kam dashur shumë futbollin italian. Kështu që bisedu me presidentin e sindikatës italiane, në ndimoj shumë Mister De Biazi. Që do jetë trajner në fakt. Do jetë trajner italis, i ekipit italian. Italis. Unë e kërkova të ishte ke Shqipëria, por pastaj a i tha do jemi trajner italis dhe vendosëm që trajner i Shqipëris të ishte Zoti Ilir Shulku. Shulku. Dhe normalisht, këto janë 4 skuadrat, nuk kanë ndodhë në herë në Shqipëri, mendoj që është një eveniment i jashtëzakonshëm. I rrallë, i jashtëzakonshëm për i kauzët i jashtëzakonshëm. Shumë e vërtet. Cilët janë ata futbolistë që do të luajnë në ekipin shqiptar? Ndoshta emrat më të spikatur, se sigurisht që janë shumë ata që janë ftuar, po kë mund më përmendësh tani kështu sporadikisht? Jemi sinqert, të thash, janë 150 ose 200 që duhet ishin në lojë. Duhet ishin të lunin. Ne për zgjodhëm këto. Ndoshta edhe gabum, e them gjithmonë këtë sepse për që mbetjet. Po ato që janë përzjet për pjesë, ne do më thonë, listat kanë dalë, po nuk po them emra, sepse janë 20 futbolist që kemi mendu ne për këtë ndeshje. Nga këta 20 që keni përzjedur, ose më sakë, nga ata të tjerë që kanë gjerur pa përzjedur, a ka pas një që ti ke menduar që, okej, i talentuar është, po se kam qef, jam zënë njerë. Ua! Duhet njofësh ndër vite, sepse unë jam ai tipi që unë kur nuk bëj debat me njëri, edhe jam shumë tolerant, nëse
nuk i futem kur debate. Një që ke inat për shembull, do të kesh inat me një person. Inat nuk kam. Jo. Nuk kam inat sepse normalisht gjithmonë mundohem punoj me veten time që të fitoj atë qetësinë shpirtërore. Po gjeta atë rrugën e mesme, jam në rregull. Kështu që jo, nuk kam as fare, jam shumë i qetë me këtë. Vetëm një diçka që do doja shumë që të ishte edhe Ansja golli, po ai nuk do jetë këtë ndeshje. Ai është një nga miqtë e mi më të mirë. Nuk do ketë mundësi të jetë Ansi? Nuk e përzgjodhëm Ansja golli për këtë ndeshje, kështu që në ndeshjen tjetër besoj që Ansja golli do jetë. Ai është një nga miqtë e mi më të mirë që kam pasur në sport. Jo i vetëm, ka më të mirë që kam. Kështu që do doja shumë që të ishte edhe Hatri Ansi. Kam shumë dëshirë që të ngeli a. Se ati si ngeli atri kur. Okej. Pyetja më e rëndësishme, mbasi folëm për këtë event që do të bëhet në datën 10 janar, do të bëhet në Air Albania Stadium në orën 18:00. Ta njerëzit po pyesë, po mirë, ne që duam të vim ta shohim ku ti gjen biletat. Mund ta sqarojmë për publikun? Biletat sapo dolën në televizion. Na ndihmon edhe regjia që ja tek e kemi. Ka ekran i madh. Që na e thuash edhe një herë Ant se ku mund të t'i gjejmë dhe si mund të bëhemi ne pjesë e një eventi të tillë. Se neve sigurisht do të shkruajmë ty për këtë s'ka diskutim, po ata që po na shohin nga ekrani si t'ia bëjnë. Përpara se të ndalem, përpara se të them për biletat, flasim për stadiumin, për atë që është baza. Jam shumë krenar për këtë vepër që është bën në Shqipëri. Sepse normalisht, si çdo shqiptar, si çdo i ri, siç jemi edhe ne, krenohem me gjonat më të mira që ka veni jonë. Pa diskutim, në përshtypjen time, në pamjen time, kjo është gjëja më e mirë që ka Shqipëria, ky stadium i ri, Air Albania. Mrekullueshëm ishte. Domethënë, i ftojmë sot tre skuadrat kombëtare, i ftojmë me syun hap, themi, hajde se kemi edhe ne, të vini, t'ju prezantojmë, se është prezantimi më të mirë që mund t'i bësh vendi tat. Kështu që për këtë nisëm, jam shumë falendërues Federatës Shqiptare të Futbollit. Ka qenë mbështetje. Ka qenë mbështetja jonë kryesore për këtë nisëm. Normalisht ne jemi të ri dhe vetëm nuk kishim mundësi që ta bënim gjithë këtë event. Kështu që Federata Shqiptare e Futbollit na u përgjigj që në ditën 1 që unë e thash këtë projekt e deri sot na jam përgjigju, kështu që jam shumë falenderues për këtë nismë. Shpresoj që vazhdojmë edhe në nisma të tjera, ku ne të bëjmë, të themi, të bëjmë veprat mirë për... E ke planifikuar të radhës, apo po pret një herë të mbyllim këtë të 10 janarit? Unë jam ai që i hap punë vetes, që kot nuk rri asnjëherë, diçka e bëj, kështu që... Do ketë gjëra të bukura. Futbolli shqiptar ka shumë punë për të bërë, mendoj që edhe ne të bëjmë... Themi atë fjallën tonë. Biletat, pastaj janë këto pikat e shqitjes, që do dalin në televizor. Të ndrejten nuk është që jam aqë i zotë në marketing. Marketing nuk jam i zotë, jam zero. Më mirë këshu. Pa dushim që mund t'i gjeni, do t'i transmitojme edhe në vazhdimisht në ekran, po mund t'i gjeni edhe në Instagramin e Andi Lillës, i keni aty të postuar edhe tek posteri, të gjithë ju që jeni të interesuar, mjafton që të shkoni në pikat e shqitjes edhe të bëjeni pjesë. Jo vetëm e një ndeshje e disa ndeshjeve, sepse do t'jen 30 minuta gjysmë finale dhe pastaj edhe finale. Sa do zgjasë finalja? Si minutash, 30 minuta pashtu? Kjo është 30 minuta loje efektive, pastaj nëse skuadrë dalin barazim, mund të gjuhën edhe penalti. Mund të zgjasë. Që mund të zgjasë edhe 20-25 minuta. 25 minuta. Dhe jo vetëm për të parë futbol të mirë me ikonat e futbolit, shqiptar, italian, turke dhe grek, po ashtu sikur se mund të kontriboni në një kaos shumë të mirë, sepse të gjithë të ardhurat që do të mbliten nga kjo ndeshje, do të shkojnë për të prekurit nga tërmeti, për të ndihmuar disa nga familjet e prekura nga tërmeti 26 nëntori. Bukur, kemi arritur kështu, vështet shumë zmajet goja. Jemi në fund programit edhe unë të falenderoj shumë Andi Lillën që erdhi sot sërish, edhe të presim prap të vish, se ti me që i hap punë vetes do kesh shumë punë, që që neve do të presim sa që ti të kesh punë, edhe do të ftojmë në fakt, po ishtë ana vjen. Të drejtën në mëngjes është edhe më mirë, sepse të vinë edhe vendimit e kemë të presë. Po, po, shumë, vërtet. Ju falenderoj shumë suksese, të dy e tundra Ariola gjithë stafi i Teret, urojmë shumë suksese në të supermarit që ti ke marë për sipër. Dhe shqiptarë do të urojmë shumë suksese, kam përshtypjen, se dhe mos në basaj ndeshjes që do bëhet nami. Unë iftoj të vinë gjithë stadium, që të knaqen në radhë parë edhe për kauzën në radhë ditë.